Rreth 650 tituj nga biblioteka personale e poetit Lezgush Poradeci i dhurohen bibliotekës kombëtare. Edhe pse e vështirë për të bijen Maria, ajo rrëfen se këto libra që për poetin ishte një thesari më i çmuar, po shkojnë aty ku duhet, në shërbim të dijes dhe kulturës. Një pjesë e kulturës së tij i takon kombit. Babi thoshte më kujtohet kur isha e vogël, të gjithë këto bibliotekë që shikon ti babait tënd e ka në kokë. Arti thoshte babi ka vetëm një grad dhe pa kulturë artisti nuk mund të marrë gradën e parë. Biblioteka e shkrimtarit dhe përkthyesit brillant nuk ishte kaq e vogël, por në kora të ndryshme investimi i tij më i madh do t'i nënshtrojë kontrollit të egër të regjimit komunist. Ishte shumë e pasur, po një pjesë për shembull u dogjë në 45 kur dhan urdhër që të pastroheshin nga bibliotekat personale të gjithë librat e ndaluar. Edhe atëherë më kujtohet kanë ndjekur shumë libra mbanë me babi. Titujt e Lezgush Poradecit që pasurojnë fondin e bibliotekës kombëtare janë më shumë libra të huaj, shumica të mbushur me shënimet personale të tij. Ato do të jenë të hapur për cilin do lexues për t'i lëvruar.